ka nisur mbrëmjen e së intes edicioni 12 i festivalit folklorik të sazeve popullore. Grupe nga e gjithë Shqipëria janë bërë bashkë në Kolonjë, ku për 3 ditë do të mbizotroj atmosfera festive e muzikës tradicionale. Ndalesa e pare këti festivali ishte qyteza e vogël e Leskovikut. Një krahin kjo mjaft e njohur për sazet. Neve kemi rinovuar grupin. Kemi një djalë të moshës 14 vjeç që ai i bie klarinetin në mënyrë të përkryer. Plus pasaj kemi edhe vajza të vogla të cilat i kemi mësuar që të kërcejnë dhe të mbajmë gjallë folklorin tabanin popullor. Duhet të mbajmë gjallë traditën dhe këto duhet i shfaqim në ndërbrezat e rinj. Që normale duhet i trashëgojmë artin dhe kulturën e tabanit popullor. Mendoj që do të ketë gjëra prurje shumë të bukura, instrumentistët virtuoz janë të një kalibri i cili na bën neve që të jemi shumë të emocionuar për të ndjekur ata dhe për t'i vlerësuar. Për organizatorin Nikolin Kotheria, ky është një tubim i madh i mjeshtrave të sazeve dhe vjen si nevojë për të mbajtur gjallë traditën. Është festivali ose tubimi më i madh që mblidhen në gjithë mjeshtrat e sazeve që interpretojnë saze në të gjitha zonat e Shqipërisë ku kjo tipologji lëvrohet dhe kemi kënaqësinë që të kemi 15 grupe pjesëmarrëse, pra duke konkuruar në 3 netë të festivalit nga 5 grupe çdo natë. Kryetari i bashkisë Erion Isai kërkon që mbajtja e këtij festivali në Kolonjë të kthehet në traditë. Ne jemi të predispozuar që vendin ta ringjallim, ta ngrejmë dhe ta zhvillojmë, jo vetëm në infrastrukturë, jo vetëm në ekonomi, po sigurisht që edhe me turizëm dhe format të cilat e nxitin turizmin dhe aktivitetin kulturor. Në festivalin tipologjik të sazeve popullore, marrin pjesë 14 grupe dhe 2 të tjera përshëndetëse nga e gjithë Shqipëria, të cilat në fund do të vlerësohen me çmime.